Shkollat më të mira publike si pas maturës shtetërore janë Ismail Qemali Tiran, Herman Majer Tiran, Qemal Stafa Tiran, Sami Frashri Tiran, Skënderbeu Has, Alidemi Vlor, Zini Manjani Peqin, Asim Vokshi Tropoj, Petronini Luarasi Tiran, Asim Zeneli Gjirokastër. Shkollat më të mira jo publike si pas notës së maturës shtetërore janë Ernest Kolici Tiran, Preka Korç, Frym Dashurie Gjirokastër, Dertliu Tiran, Turgut Ozal Durrës, New York High School Tiran, Turgut Ozal Tiran, Hasan Riza Pasha Shkodër, Number One Vlor, Ibrahim Kodra Durrës. Shkollat më të mira publike si pas VKM-së, pra mesatare vjetore dhe mesatare maturës shtetërore, janë Herman Majer Tiran, Ismail Qemali Tiran, Perlat Mirdit, Sami Frashri Tiran, Petronini Luarasi Tiran, Ali Demi Vlor, Qemal Stafa Tiran, Zini Manjani Peqin, Dimitër Mino Lushnje, Asim Zeneli Gjirokastër. Shkollat më të mira jo publike si pas VKM-së janë Ernest Kolici Tiran, Frym Dashurie Gjirokastër, Preka Korç, Reze Drite Tiran, Ibrahim Kodra Durrës, Dertliu Tiran, Turgut Ozal Durrës, Number One Vlor, New York High School Tiran, Tirana International School Tiran. Faleminderit.